Këtë të njëjtë familja Buci në Kamës nuk e hapi minimarketin si ditët e tjera. Në fund të dyqanit, sot ata hapun dyert e mortit. Kryefamiliari Agim Buci, 53 vjeç, u vra dhe gruaja e tij Merita u plagos nga dy persona ende të paidentifikuar, të cilët tentuan të grabisin xhiron ditore të dyqanit që kjo familje kishte në pronësi. Ky është dyqani ku familja Buci punonte dhe nxirrte bukën e gojës, por tentativa e dy kriminalëve për të marrë atyre parat rezultoi tragjike, pasi Agim Buci u vra ndërsa bashkëshortja e tij Merita u lufton me jetën. Të afërm dhe komshitë të ndjerit tregojnë momentet e tmerrit pasi dy grabisit kryen krimin. Unë isha në banes, në momentin që bashkëshortja ime ishte tumor duke marrë ca ushtrimore. Ka qenë punë 2 minutash, kanë një gjutë shtëna, nga të shtënat, atyre me një hem ka thamë bashkëshortja dhe unë ka marrë dhe ishte një gjenje ogdam, gjak, të cilë me një herë në morëm fëmin dhe që musmoj shok psikologik se fëmija e ndjenë më shumë të keqen. Dhe më shpresë kërë më shvejtësi me që të ndjejnë në spital për të morë ndihmën e parë. Në shtëpi tonë, në biznes tonë, në hodhët tuat, vrasi që lobi këtë se s'ka shtetë, s'ka rëndë gjithë gjënë në durë të kriminelve. Ka shtë të tamë që tjetër, shprejmë gushtimet, këtë fmitë, kërkem shtetit të zbali sa më shpejtë, në hodhët vetë, në punë vetë, lobi, në shpit vetë. Ndërko policia shoqëroi 13 persona për t'i marrë në pyetje lidhur me grabitjen. Agentët sekuestruan edhe pamjet nga kamerat e sigurisë të biznesit. Ndërko, uniformat blu ndërtuan skenën e krimit. Rreth orës 21 të së mërkurës, dy persona hynë në dyqan të maskuar dhe të armatosur. Brenda minimarketit në atë moment ndodhej Merita Buci, si dhe djali 6 vjeçari çiftit. Grabitësit i drejtuan armën gruas duke i kërkuar xhiron ditore. Refuzimit të saj, autorët ju përgjigjen duke e qelluar me pistolet në këmbë. Djali i vogël u fsheh poshtë banakut, ndërsa Agim Buci që ndodhej jashtë dyqanit, duke mbledhur arkat e fruta perimeve, ndërhyri më njëherë. Por grabitësit e qelluan me armë në gjoks, duke i shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Pas krimit, autorët u larguan në këmbë në rrugicat e lagjes duke përfituar edhe nga errësira. Ngjarja tronditëse ndodhi në praninë të djalit të tyre të vogël që mbeti terrorizuar e që ndihmën e parë mori nga fqinjët. Ndërkohë 44 vjeçari Merita Buci, nënë e 4 fëmijëve, ndodhet në spital, fatmirësisht jashtë rrezikut për jetën. Pacienta ka ardhur plagosur me anë zjarri, ka qenë gjendje kritike në minutat dhe orët e para. Ishte ndihmë e parë me një në reanimacionin e urgjencës. Është diagnostikuar me plagosje me anë zjarri, prej cilës ka pësuar një fraktur të femurit, kockës kofshës, me dëmtime shumë të mëdhaja. Për fatin e madh të saj pa dëmtime të enëve të gjakut, cilët mund t'i kishin rrezikuar seriozisht jetën. Besojmë se riabilitimi do jetë paksa i gjatë, për rreth 8 deri në 10 muaj, dhe rikthimi në jetën normale do arrihet afërsisht pas një viti. Drejtoria e policisë së Tiranës vendosi një shpërblim nga 50.000 deri në 500.000 lek për çdo që jep informacione që ndihmojnë identifikimin dhe kapjen e autorëve.